Çka është koha për ty? Është ajo që më ka mësuar të dashuroj. E shikon që leku se shatë gjë. Sa shoki ke? Apo s'ke? Shumë pak bë. Mendon që ke talent, visi? O, plak. Direkt, fik. Po blihen aktor? Shqiptarët, kur s'do të harrojnë, që është një qak. Egzaltohet, eksitohet me një event idiot që ndodh, që deli këngëtar ordiner. Kam harruar her pas here se kush jam. Aktrimi është më shumë se sa të luash një rol. Ajo është një udhëtim brenda shpirtit. Përshëndetje shikues dashur. E nisa me këtë mesazh për shkak se pikërisht e kam një mik timin, një aktor të çmuar, i dashur për publikun në të gjitha trevat shqiptare. Edhe ai vjen nga Puka. Visian, përshëndetje mas pari, po të thëmë. Përshëndetje vëlla. E vlerësoj hapjen tënde unike. Nuk parandodh shumë, le të themi, me shqiptarët e Shqipërisë, nuk parandodh shumë të hapi një emision në këtë lloj forme, edhe është për të përgëzuar. Më pëlqen dhe prezantimi. Faleminderit. O kënaqësi në fakt. Faleminderit shumë. Çu po kalon këtë javë, këtë muaj në fakt, çu po tet pjesa e jetës përgjithësi. Me thonë drejtën, u bënja 3 javë që kemi nisur sezonin e ri të Portokallisë. Normalisht si çdo herë, pavarësisht se duket sikur bëjmë të njëjtat role personazhe, por gjithmonë është diçka e re, sepse madje sa më shumë kalon, aq më vështirë është ta bësh të profesion. Sepse të lind sfida mos përsërisësh veten, ti je inovativ, ti je modern, ti je me kohën. Edhe kështu kemi filluar punën mirë. Koha si që shef këte është mirë, nuk e di si e keni unë Prishtina dhe. Mirë edhe mirë. Mirë shmoti, njerëzit ka filluar pak kjo vrulli, fushat, intriga, politik, ashtu. Pak nga të gjitha, dhe më thëmë. Kur po përmen intriga, ke pas gjatë jetës intriga? Intriga d'la janë ato që ne bëjnë një artist, po jo vetëm një artist, çdo njeri në jetë e bëjnë më të fortë. Edhe janë pikërisht intrigat, stërkëmshat dhe tentativat mbrapa shpine që të bëjnë ty t'ja dalësh ose të ngecësh nga sfidat e jetës. Kështu që një njeri që nuk ka njerëz që se duan, mendoj që është një njeri që s'po bën gjën e dur. Çka të kanë mësuar në fakt pjesë intrigat gjatë gjithë kësaj jete, prej fillimit deri sot? Cilat ti kimi 30 role në teatr, 2 filmat metrazhe të gjatë, domthon çfarë të mësuan? Këto jo mua të paktën si natyrë, unë jam pak një natyrë shumë gjaknxet. Edhe me kalimin e viteve, me fitim pak eksperiencën, më ka mësuar të jem pak më i durueshëm. Edhe më ka mësuar që hakmarrja është një pjatë që serviret gjithmonë e ftohtë. Edhe ndoshta jo duke reaguar me të njëjtën formë. Gjithmonë është një shprehje e cila ka vlerë në çfarëdo lloj kohe, që suksesi i vret armiqtë e tu. Kështu që unë kam tentuar dhe kam dashur që çdo lloj armiku të dukshëm atë pa dukshëm ta vras me punë edhe me sukses, jo me intriga. Kështu që ky ka qenë misioni im dhe përgjithsisht jam një njerëz që nuk i lej as gjërat kalojnë, por edhe gjërat që s'duhet nuk u jap rëndësinë. Po flasim te pjesa e suksesit. Çka do të thotë fjala sukses për ty? Suksesi për mua është i mbivlerësuar në Shqipëri, në herë keq kuptohet. Suksesi është puna, merita. Suksesi është lodhja, gjithë djersa që hedh ti për të arritur, për të bërë detyrën tënde. Këtu nuk e lidh vetëm me profesionin tim. Se suksesi mund të jesh i suksesshëm si menaxher, si biznesmen, mund të jesh i suksesshëm si aktor, si artist, si gazetar, mund të jesh i suksesshëm shumë forma. Dhe mendoj që suksesi është rezultati i punës dhe përkushtimit tënd profesional. Ke pas lot? Normal që po. Normal që po. Kur i kujton ato pjesë e lotëve, në fakt, çka të sjellin në mendje? Shiko, kur më kujton lotët, do të tregoj një moment interesant që po e lidh me profesionin, se për familjen normalisht loti është diçka mbrëmbi, les kam qatë duke pa i film me bashkëshortën time, edhe po qanim, por
Loti është në shumë forma, ka kuptim ndryshe. Për shembull, hera fundit që kam luetuar për punën, ka qenë kur në 2022-23, u mbyll Kalifornia. Edhe normalisht mbyllja një emisioni dhe ndarja nga kolegët që kishin pothuajse që në 2011 që bashkëpunonin bashkë, ishte një jetë të tërë, domethënë, sepse një koleg pune bëhet më shumë se shok. Ndarja erdhi në fillim shumë me sportivitet, por pastaj ditën ku jemi ndarë me njëri tjetri, secilin makinat e veta, duke lotuar si fëmijë. Edhe mbaj mend që kam fol me Julin e kështu, edhe e marr në telefon i them, "O deda, u preke." Normal që u preka. Turjani ka qenë producenti. Maestro, nuk e dija tha që ju doja ka shumë, thoshte Turi. Dhe kanë qenë vërtet prekse. Domethënë të ndahesh nga kolegët që ke ka shumë vite, ka qenë emocionues. Flet me ta? Patjetër, me të gjithë. Sigurisht që po. Flas, bashkëpunojmë, takohemi. Normal. Se duke shku bisedë mix, po m'pëlqen, po kthehena pak tek fëmiria. Çu ke qenë si fëmijë? Si fëmijë kam qenë një skilipet si dobët, me atëherë më thrisnin fifi, kur kam qenë i vogël, kam qenë shumë i dobët, por shumë i shkathët, super i shkathët, kisha qef të mblidhja njerëzit rreth vete, se kam pas sensin e protagonizmin që i vogël, edhe kam qenë shumë harrakat, përgjithsisht, shkoja shumë vonë në shtëpi, kam lindur në qytetin e Pukës, që e cek edhe pak më parë, që është një qytet malor me borë, verior, dhe bora ishte një ndër gjërat më të bukura. Dhe në qytetin e Pukës kam kujtimet më të bukura të jetës time, kanë qenë periudhën e dimrit, periudhën e binte borë, loznim, krijonim gjithë farë lloj lojrash. Dhe bora ka qenë për neve si playground, ose ta themi shqip, si kënd lojrash. Edhe tamam këndi jo një arktimit, normalisht pastaj në vitin 99 jemi shpërngulur në Tiranë, kam mbaruar klasën e 8, gjimnazin Arben Broci këtu në Shënshyrë, në Tiranë. Jam rritur në Tiranë pak a shumë, shkolluar më pas, por fëmiria është unike për mua dhe kur sa harroj, kam 2 shokë të ngushtë që i ruaj prapë kontaktet takohemi të fëmirisë, me Jonin, Gentin, edhe magjia fëmirisë vëlla është e përjetshme. Ka humbë sot fëmiria? Ka humbë. Fëmirinë sot po e humbë e para neglizhenca e prindërve, e para mënyra se si jeta është bë jeta një formë që në shtëpi, punë, zgjo nesër, jemi kthyer pak si amerikanët që dikur ne thonim amerikanët s'din të jetojnë, e kupton? Po edhe ne kemi filluar jemi bërë si amerikanët, domethënë jemi fokusuar shumë te puna dhe harrojmë që për shembull brezat sot po rrisim ca brezat cilat janë të varur nga teknologjia, nuk e prekin natyrën, nuk dalin ta shijojnë natyrën që Shqipëria, Kosova kanë një natyrë fantastike, që mund të eksplorosh vende fantastike. Edhe mendojmë se po të jetoni një vend ku s'do kishin këto mrekullira që ofron atë dheu ynë i madh, le të themi, do donin t'i shikonin, do donin t'i eksploronin. Edhe mendoj se prindrit dhe përgjithsisht duhet t'i afrojnë pak fëmijët tek me këmbë zbathur në tokë. Ajo është zanafilla aty, me këmbë zbathur në tokë, të lozin, të bëhen pisë, të zgaraviten, të vriten, të rëzohen, bien nga pema, shkojnë prap, të qajnë. Ore, po them, gjitha këto janë ato që e bëjnë një njeri të fort në jetë sot. Jemi rëzuar, jemi vrarë, jemi zënë, kemi hipur në përpem, i bënim gjitha vetë, edhe kemi qenë fëmijë shumë të gjallë, shumë aktiv. Shkonim në për hurdha, i thonim ne, se në gjanë si hudhër, por është hurdha, ishin të pelgje me ujë, po që ishin shumë të thellë, e shkonim laheshim aty. Po ujë ëmbët që edhe thithë, mësonim notë nga halli, vetëm nga turpi, që është një nga shokët dinte notë, duhet dinim dhe ne, kupton? Dhe në herë turpi na bën të bënim gjëra, të bëheshim më të fortë. Kur përmend gjitha këto, sot nëse i bë, ndoshta edhe bullizohesh. Je bullizuar në atë kohë? Shiko, bullizimi në atë kohë, ja për shembull, po ta marr nga e para. Bullizimi është një term që ne nuk e dinim ç'a ishte. Pra ne qeshnim me një X pseudonim. Për shembull, mua më thonin Fifi.
se isha i dobët si kujnë dhëmbësh, ose më thonë jo kujnë dhëmbësh, kupton? Edhe unë qesha dhe për mu ishtë normale, dhe më thrisnin fifi dhe isha kërnar kur më thrisnin. Sot që e mendoj se më pas kanë bullizu kur kam qeni vogël, më kanë thënë fifi dhe më ishtë bërë normale. Edhe më thoshin, fut ne tu në gjep se të me rera, o visjan. Edhe them me vete sot, sot është një gjë e mirë që i jepet vëmendje, sepse normalisht bullizimi krijon problematika në zhvillimin psikologjik dhe në vetvlerësimin, në pasiguritë ndryshme tek fëmijët ose tek brezat, por neve në atë kohë nuk e kemi kuptuar se ne për shembull jemi rrit në formë totalisht tjetër. Vite prindi i thoshte mësueses ma rrif djalin, po s'mësoj. Mësueset kishin vetur nga prindrit që pos mësohet vinte shpulla vlla, nuk kishe diskutime. Ndërsa sot jo. Sot prindi ma preke fëmijën të vdiqat pushon nga puna. Dhe në fakt, kjo është gjë e mirë, se nuk po themi që dhuna duhet stimu absolutisht, po them që janë dy universe paralele. Do më thënë, atëherë konceptohej që jepje drejt mësueses, por edhe atëherë qëllimi s'ka qenë për trahur fëmijën. Qëllimi ka qenë që fëmijat kishte frikë dhe respekt për mësuesit. Dhe ne respektin e kemi pasur herë nga frika, se na rrifnin, e herë nga se na pëlqente mësuesi. Kurse sot, me sa kam vënë re unë, brezat janë pak bullizues, nuk kanë respekt për më të rriturit, nuk kanë respekt as për prindrit, janë shumë hileqar, edhe mendoj se di si po rritet ky brez. Unë si prind mundohem shumë, por prap kam dyshimet e mia. Është vështirë të rrisësh fëmijë në kohët e sotme. Mendon visi për shkak se i kemi të gjitha në një duar, në fakt i kemi gjërat më të lehta. I kemi prek të gjitha. Prandaj ndoshta sot ka humbur edhe respekti, ka humbur edhe dashuria, ka humbur gjithçka. E ke përjetuar sigurt pjesën buk, kryp dhe zemër. Ndërsa sot i përjetojmë gjitha. Është shumë e vërtet. Viti i ri, për shembull. Viti i ri ka qenë adrenalina e jetës tonë. Prisnim vitin e ri, vlla, së mbët mizhi, puçkurriza, si të thënë. Prisnim vitin e ri me mall për të hëngër, sa gjona që ne gatu te mami, blenim fruta, Coca-Cola rrin të aty gati për të hapë, mos bëjmë reklam, po pijet, rrinin pijet gati aty për t'i provu. Një shampanjë, ku diun luks. Ajo, ka qenë një sensacion që sot gjërat që hanim atëherë për vit ri, sot i ke për ditë. Vjen vit i ri, nuk ke asnjë ndryshe. Vjen vit i ri, i ke hëngër dje ato që dash për vit ri. I han për ditë, shkon në restorant, ha çfarë duar sot. Dhe ka ik ajo magjia që viti i ri na mblidhte, ishte entuziazëm, ishte fest, kishe qef, ishe zemra plot, rrie me njëri tjetrin, domethënë duke sikur ike në një ndër vendet më të bukura të botës, pavarësisht se je në shtëpi. Kush mendon që i ka fajt? Brezi që na kanë rrit apo brezi të cilin ne po jetojmë tash, jemi rrit ne? Është evolucion. Është evolucion, po evoluojmë ne bashkë me kohën, ne këto i kemi periudhime të bukura. Por neve fëmijëve tanë, për shembull, ti nëse do kesh fëmijën tënd, ti kur s'do ta privosh fëmijën tënd që ta lesh të haj gjëra si çanim ne dikur, dhe për vit ri të haj çfarë doj ai. Ti fëmijës tënd e plotësosh kushtet që ai të jetojë siç ti nuk ke jetuar dikur. Dhe ti fëmijës tënd e plotësosh kushtet të vishet siç ti nuk e veshur dikur. Se dikur kishim gjithë shokët e lagjes, kishim njëjtat atlete. Se kishim marrë te njëjti dyqan, 2-3 palë atlete ishim. Kishim njëjtat shapka. Pra, po të na shikojë nga veshjet, ngjanim si binjak gjithë, se kishim njëjtat veshje. Nuk është se ishte shumë vështirë gjehet diçka ndryshe. E kupton? I kishim çantat njësoj, saqë detyroheshim venim gjitsa ose shkruanim zgarravisnin për të kuptuar kujt është çanta njëri dhe kujt është tjetri. Dhe kjo gjë ka ndryshuar dhe është gjë e mirë që ka ndryshuar. Sot njerëzit vishen më bukur. Sot njerëzit normalisht janë më të emancipuar, më të kulturuar, sa atëherë edhe se kjo ndoshta ngjan si gjë idiote, po atëherë dhe ignoranca na bënte më të lumtur. Se ishim më ignorant, dini më pak, dhe ishim më të lumtur dhe më të kënaqur me ato që kishim. Tani bërë më zgjuar, më djallëzuar, edhe kërkojmë më shumë. Është egoja e njeriu, asnjëherë s'është i kënaqur. Si ke qenë si nxënës? Nëse flasim për filloren, kam qenë nxënës i mirë. Më pëlqente gjuhë, letërsia. Më lidhte pak, ka qenë gjenetika ndoshta që më kërkonte
kisha qef poezit, kisha qef të lexoja, kisha qef të përdorja fjalë bukura që ti habisja shokët. Edhe më pëlqente të lexoja libra. Edhe kam pasur këtë si, edhe në matematikë kam qenë mirë, më pëlqente fizika se më kuriozonte fakti si bien gjërat poshtë, si funksionon bota, e kupton? E kam qenë shumë natyrë kurioze. Pastaj në gjimnaz në Tiranë ishte pak filloi rënja, normalisht se ishte turp të mësoje. Ka qenë periudhë shumë e vështirë ta mbaje balancën midis shkollës edhe shoqërisë. Për të mos dalë në atë që thoje ti që ishin personazhe në shkollë që bullizonin personazhe të caktuar, për shembull, edhe unë kur s'kam dashur të jem as në anën e bullizuesve, as në anën e bullizuarve. Edhe kur s'kam lënë hapësira që t'isha në asnjëherë nga anët. Dhe gjithmonë kam qenë shumë i kujdesshëm, as mos cënoj të tjerët, po as mos lejoj askëm të cënonte mua. As kam mësuar shumë, as pak. Kjo ka qenë e mesmja e artë, le të themi, që kam përdor. Pastaj shkolla e lartë dihet, ajo është një shkollë talenti dhe vetëm ti je budallat, shkosh në një shkollë të lartë që s'ke talent. Se ajo është shkollë profesionale. Mendon që ke talent, Visi? Po kjo është ajo që më ka motivuar gjithë jetën. Unë mund të jem dhe budalla, por unë besoj që jam i talentuar. Edhe një rob që beson që mund t'ja daj, është më ka më shumë predispozita për t'ja dalë se një që mund ketë ndoshta shumë më shumë talent dhe s'ja del dot. Por me kalimin e viteve bindjet e mia janë vërtetuar që kam talent. Padyshim. Gjithë këto padyshim. Visi, dalë të prindrit. Çfarë të mësuan prindrit? Do me thonë, mamaja ka qenë mësuesja ime e përjetshme, do vazhdoj të jetë. Është ajo që më ka mësuar të dashuroj familjen. Është ajo që më ka mësuar që vlerat e familjes. Më ka mësuar që të mos shoh anën e keqe gjithmonë gjërave. Kurse nga ana e babait, më ka mësuar rreptësinë, disiplinën. Gjithmonë, ndoshta është e keqe e mirë, gjithmonë të qenurit nën presion. Të gjithmonë të qenurit kompetitiv. Me veten dhe me gjërat përreth. Vllau? Vllai ka qenë roja ime, bodyguard im, ka qenë, si me thonë, McGregor im. Conor McGregor im. Ai kam vllajin 5 vjet më të madh. E normalisht gjithmonë e kam pas suport krah në jetën time. Ai edhe fizikisht është shumë i madh, edhe kam pas shumë suport, por pas që ka qenë shumë fantastik, vazhdon të jetë me një sens humori brillant, por ka qenë dhe shumë gacmues, më ka gacmuar shumë kur kam qenë i vogël, më hante ushqimet. Sa ktheu kokën gonjen të bënte triks që të kthej kokën ande më hante ushqimin pjatë. Kemi pasi marrëdhënie me njëri tjetrin shumë të afërt. Shumë të afërt sepse kemi kaluar shumë sfida me njëri tjetrin. Edhe ka qenë, domethënë të vazhdon të jetë, është për momentin jeton në Hamburg, e kam pak larg, normalisht jam mërzit shumë kur mori vendimin për tik, por jam shumë i lumtur për të, sepse punon në shtet tani, punon në një nga universitetet më të famshme të Hamburgut si inxhinier, edhe jam shumë i lumtur për arritjet që ka bërë. Kështu që si e përshkruan fjalën vëlla? Fjalë të arta. Vlla është, do me thonë, është paralel me fëmijën pak a shumë, pothuajse, është gjë shumë është ti. Është gjaku jot që lëviz në trupin e dikujt tjetër. Është, do me thonë, ADN-ja jote që lëviz në një qenie tjetër. Si se fëmia, krijesa jote, ka gjakun tënd, edhe vllai ka gjakun tënd. Pra, janë gati pothuajse shumë gjashëm me fëmijën. Vllai është shumë i shenjtë, ashtu siç ndoshta dhe dua ta cektë se kam parë shumë video të kohë që u bën virale për një intervistë që e dha miku im Shako Hoxha, Shakun e përshëndes, me një gazetar tjetër, edhe pak a shumë kështu është Shqipëria me Kosovën, vlla. Unë nuk i konsideroj nën e bi, dua t'i konsideroj si vëllezër, sepse Shqipëria dhe Kosova janë pak a shumë një njëjti gjak. Edhe ndonjëherë ndodh që edhe vëllezërit me njëri tjetër ke konflikte, ke pak nasira, ke nxënka, po në fundit
shqiptarët kur s'do të harrojnë që është një qak që kalon edhe gjithë bota është xheloze, i lufton dhe do t'i ndaj, sepse normalisht askush gjithmonë komshit bëhen xheloz kur ziheshin tjerët me njëri tjetrin në familje. E kupton? Kështu që komshitu bëhet qefi kur ka konflikt me shtëpisë. Por shtëpia duhet kuptoj që vllai me vllajin janë një gjak. A mendon që do të kemi bashkim ndonjë? Sepse ne flasim në televizion, vizi, po dalim të bëjmë një analizë me qytetar, ndoshta dalin që thonë nuk duam të jemi të bashkuar. Nëse folëm realisht. Po, shi ç'a ndodh. Bashkimi, mendoj, është një vullnet politik. Ti vjen në Shqipëri pa problem? Po, vetëm do të më pagu taksa. Ti do të madje të paguën. Ne kemi filluar ne tash të paguajmë për tik deri në Lezhë ose në Laç, në Shkodër atje, paguajmë dhe ca lekë. Ti vjen edhe ne shkojmë në Kosovë pa problem, vetëm se paguajmë ne. Po. Nuk ka asnjë problem. Ti në Kosovë mund të ndërtosh i biznes, një si shqiptar. Edhe shqiptarët e Kosovës mund ndërtojnë. Pra njerëzit duhet kuptojnë që në terma teknik, juridiko-teknik, nuk ndodh ndonjë gjë e madhe. Në terma politik, prandaj nuk bëhet kur kjo, se në terma politik askush s'do të ndaj përfitimet e veta personale me dikë tjetër, sepse kemi tani nuk duhet merrem me politik, po kemi përfituesit e Kosovës, se po i quajmë përfitues sepse janë ato që kanë po që përfitojnë nga posti që kanë, dhe përfituesit e Shqipërisë. Këta të Shqipërisë thonë, po pse ta bëjmë ne këtë gjë, se ne kemi gjona tona këtu, nuk i ndajmë me ata të Kosovës, thonë, pse ne të japim qeverinë, se hajde bindi ti. 14 milion shqiptarë, sa shqiptarë bëhen bashkë. Hajde bindi ti kush do bëhet kryeminist. Hajde bindi ti 14 milion shqiptarë. A do jetë shqiptari i Kosovës kryeministri, a shqiptari i Shqipërisë. Hajde bindi ti. Por mendoj se po të ketë një vullnet, një dëshirë politike, mendoj se realizohet dhe do jetë një ndër gjërat që do të rëndisë themelet e Europës dhe Ballkanit. Sepse bashkimi i Shqipërisë është një pikë strategjike, Shqipërisë me Kosovën dhe me pjesët që të dara të Shqipërisë, do ishte po Shqipëria-Kosova, bashkimi i Shqipërisë dhe Kosovës do jetë një gjë shumë e fortë për Europën dhe Ballkanin, do jetë një gjë që do i friksonte shumë dhe sigurisht do forconte shumë pasaportën shqiptare. Pasaporta shqiptare ishin pasaport shumë e dobët, edhe për faktin që udhëheqja, po flasim për Shqipërisë, udhëheqja politike është shumë e dobët nga politika e jashtme. Domethënë ne shikohemi kur ikim me shteti si Afganistanas, nuk kemi fare kur fare vlerë. S'kemi vlerë valla, të trajtojnë si një komb që nuk ekziston. Fatkeqësisht në fakt, edhe shpresoj që të vijë një ditë për shkak se duhet vi te themeli apo themeli i jetës ku kemi qenë bashkë. Vizi, e përmend pjesën e ndoshta frikës, ke frikë një? Jam një njeri që më frikson e panjohura, por edhe më entuziazmon. Domethënë kam dëshirë që të panjohurën ta eksploroj, le të vi. Mund të më friksoj, s'ka problem, po do ta përballojmë. Përgjithsisht jam një njeri që edhe un kam frikrat e mia, por gjatë jetës kam kuptuar që frikrat janë totalisht në mendjen tënde, dhe mënyra më e mirë për të mposhtur frikën është ti përballesh frikës. Për shembull, mund ta shohësh me gjërat më të vogla. Nëse ke frikë një insekt, shkoj ditë afro insektit. Dhe do shohësh që insekti nuk të bën dot gjë. Dhe frika nga insekti do iki. Po vetëm mënyrë që të heqësh frikën nga insekti është që i ditë ti shkosh insektit afër, thosh, "Mo, ordinare. Ti më ke friksuar më gjithë jetën. Ç'a do bësh tani? Edhe ta lësh madje të jetoj, mos ta mbras." Se ai do ketë frikë nga ty. Dhe kjo është simbolika që për të mposhtur frikën ndoshta dhe për gjëra tjera në jetë më madhore. Ke kaluar në pjesë e stresit, depresionit, ankthit, ankthin e folëm pak a shumë pjesën e frikës, po. Po, mund Ke kaluar si aktor në depresion, pse po të bëj këtë pyetje? Për shkak se gjenerata e re kalon shumë, sidomos në këtë kohë. Kur të merr një mesazh prej teje, padyshim kur mbarova Akademinë e Arteve në 2013, kisha filluar gjatë punë
në sketch show në 2011 në Vision Plus, edhe bëja, por nuk isha futur akoma në sken në 2XL. Isha guest edhe bëja xhirime në terren. Kur erdha në punë 2014, përballja me punën për herë të parë, me atë punë, se unë kam punu në internet kafe, kam punu pothuajse shumë vite, kam punu VJ, pra MC, kam punu në klabe, shkoja bëj MC, yeah, what's up, everybody, yeah, make some noise, DJ. Kam qenë MC, dhe më dhe bëja më shumë qef, kam pasi shok DJ dhe shkoni dyshe në për evente. Kur fillova punë, isha mësuar me teatrin, që kisha gjithë të vite që lueta, isha mësuar me teknik tjetër punë, dhe kur fillova punë 2XL, për mu ishte një tronditje e madhe. Edhe viti i parë ka qenë për mu shumë i rëndë nga ana psikologjike, për të përshtatur me ata, me stilin e punës, edhe me mënyrën si ata punonin dhe komportoheshin me aktorët e ri që vinin. Edhe mendoj se ajo ka qenë e vetmja periudhë, pastaj çfarë ndodh me depresionin? Depresioni është një armiku i heshtjes, thuhet. Nëse mendja, një qenie, bie në heshtje, në qetësi, atëherë ai sulmon. Edhe unë përgjithsisht e kam pas veten gjithkohës në aktivitet. Dhe do Zoti vazhdoj për i kohë gjatë dhe nuk do i lej hapësirë depresionit të vijë, sepse sa më shumë i ngarkuar të jetë një qenie, sa më shumë punë, stres, nerva, nevojë për të zgjidhur probleme, angazhime, aq më pa mundësi ka depresioni të futet. Depresioni gjen një moment qetësie mendore, qetësie psikofizike, edhe sulmon që kthehet pastaj në depresion, në atak panik. Vizi, ka vdek teatri, se përmend pjesën e televizionit. Ke bën 30 rolin e teatrit. Po, kam luajtur shumë teatr. E fundit shfaqje që kam luajtur ka qenë Darka Lam të Mirës, me regjit Kiço Londos, ku mora dhe çmim në festival të Korçës si aktori më i mirë, jo protagonist. E kam atë kupën në shtëpi, aty e shoh her pas here. Teatri mendoj ka ardhur një fazë tranzicioni, nuk e di pse. Dhe çfarë ndodh? Teatri ndoshta s'ka vdek, se Shqipëria ka aktor fantastik, por publiku ka filluar po kërkon gjërat më fast food. Publiku ka filluar është orientuar drejt një gjëje të shpejtë, nuk ka durim të ndjek artin e mirëfillt, pavarësisht se teatri mbushen plot, por shoh një zbeje të dëshirës për teatr, se ku e dallon ti të zbejet? E dallon që opinioni publik më shumë ekzaltohet, eksitohet me një event idiot që ndodh, që deli këngëtar ordiner, le të themi, ordiner pa ofenduar këngëtarin, po një këngëtar që s'ka si vlerë ndoshta për shoqërinë, edhe nuk entuziazmohet për një kryevepër botërore, e cila t'jep mesazhe të rëndësishme për jetën, ta bën ta shohësh jetën me sy tjetër, të reflektosh një gabim që ke bërë, ndoshta e të bësh krenar që sillesh mirë. Mendoj se magjia e teatrit nuk do vdes asnjëherë, por po vdes magjia e publikut. Publiku nuk reagon njësoj dhe publiku nuk ka të njëjtën qasje ndaj artit, ndaj kinematografisë. Kinematografia po zhvillohet çik, shqiptarët po prodhojnë më shumë kinematografi. Kjo duket gjë e mirë, por gjithmonë kur s'ka lek nuk ka cilësi, mendoj. I ka fajet edhe jo fakt çfarë servoni për shkak ndoshta ka fajet edhe ata që servojnë. Po. Jo vetëm publiku. Po, e vërtet është. Edhe ajo që serviret është e vërtetë, është e varfër. Është e vakët dhe është jo profesionale. Shpeshherë, sepse çfarë ndodh, duke parë që publiku ka i tendencë të tillë, edhe neglizhenca e profesionistëve shkon edhe më keq. Sepse këshilla e vetme që dhe profesorët më ndaj botë artit thonë, asnjëherë mos shko ti te publiku, sille publikun tek artistikja. Dhe gjithmonë neve për shembull ndoshta edhe vetë nxjerrimi foto duke bosi idiot, marrim më shumë klikime se një foto ku jemi veshur serioz dhe ngjajmë bukur. E kupton të themi ne, po s'po nxjerr më foto ku dal bukur, po nxjerr foto si budall gjithkohë. Edhe po ta hapësh profilin, shefi profil budallaj. Një rob që gjithkohë është shu. Pse? Sepse ka marrë më shumë like. Edhe ky është paralelizmi që po bëjnë thojza për të kuptuar se ku po shkon pak a shumë arti në Shqipëri. Po vdes. Po vdes, po varfërohet. Për shembull, kinematografia. Çfarë ndodh? Kinematografia s'ka cilësi në Shqipëri. Është gati amatoreske dhe fshatareske. Ama prodhohet.
Po tani, të prodhosh diçka amatoreske dhe fshatareske, është njësoj si të mos prodhosh asgjë, sepse po jep një gjë mesazh të gabuar. Pse flas me fjalë kaq të ashpra? Sepse ky është një profesion cili unë kam bërë me shumë dashuri. Edhe kam dedikuar 5 vjet shkollës, kam mbaruar edhe master për drama. Edhe kur shoh filma që bëhen dhe njerëz që nuk din flasin as shqip, po edhe kur flasin në film, flasin sikur po lexojnë gazetën. Nuk janë konkret, nuk janë besueshëm. Për shembull, ti shefi sken filmi, edhe e kupton ti që po loz ai. Se është duke lujt ai. Ka bë tekstin që ka pas, e ka lexuar mram 2 herë. Tekstin, ka thënë, unë kam këtë batut, ky ka këtë, po, edhe shkon e lexon. Po nuk është ky aktrimi, valla. Nuk është ky aktrimi. Aktrimi është një përhumbje e thellë në personazh dhe besueshmëri totale ndaj personazhit që luan. Edhe njerëzit, më fal që të ndërpres, njerëzit nuk interpretojnë konkretisht. Ti, kur shikoni sken filmi, nëse se beson, nëse se shef që unë po flas, si po flas tani me ty. Nëse nuk jam një film dhe flas kështu i vërtet, ti se beson film, që është kot. Po blihen aktor, për shkak se kem skenarista ose regjisor, ose ata vetëm që kanë para, po marrin aktorët më të mirë ndoshta të vendit. Po ndodhe kundërt valla. Ato që kanë lek, i bëjnë filmat me pak lek, marrin amator, nuk marrin profesionist. Kryesisht këtë filmat po i bëjnë vetë njerëzit. Një film e ka të destinuar fatin që do jetë i pasuksesshëm që në momentin ku regjizori lot dhe aktorin kryesor, bën dhe producentin, bën dhe skenaristin, bën dhe regjizorin, që këtu është i destinuar të mos ecë, se s'mund t'i bërë gjitha perfekt. Sa do gjeni ti jesh, sa do Einstein ti jesh, nuk i bën dot gjitha perfekt. Prandaj në botë funksionon kinematografia, sepse ne për shembull nuk mund ta gënjesh popullin shqiptar, shef më të mirët e botës, shef kinematografi të mirëfillt. Dhe ti s'mund ta gënjesh që në momentin që ti bën aktorin, regjizorin, skenarin, producentin, do thotë do të çaloj gjëja. Diçka nuk do shkoj. Dashuria për bashkëshortën. Oh, plak. Direkt, fik. Me bashkëshortën kemi 15 vite bashkë. Edhe kemi dashuria jonë ka kurorzuar me ideal, që ka emrin Divin, që është në klasë parë. Edhe ruaj Zotit. Faleminderit vëlla. Bekime për ju. Edhe normalisht bashkëshorti është gjëja më e shtrenjtë që kam. Edhe është ajo e cila i ka dhënë vlerë dhe më ka motivuar gjatë gjithë jetës. Ka qenë krau im i djathtë, edhe i majti, ka qenë suportuese maksimalisht dhe kritike ime, dhe gjithmonë asnjëherë nuk është ndjerë si personi jo i famshëm i familjes, në sensin që asnjëherë s'ka dashur të ketë sens protagonizmi, sepse nuk i ka interesuar asnjëherë, dhe jam shumë i lumtur për familjen që kam. Çka mban në një lidhje të fortë? Për shkak se sot blihet edhe dashuria. Po lidhen fort e mban në vërtet valla. E mban nervat, stresi, zënkat, debatet, konfliktet, dashuria, seksi, komunikimi, mirë kuptimi, toleranca dhe mungesa e tolerancës në shumë situata. Janë gjithë të komponentë që janë shumë të rëndësishëm në një raport. Asnjë raporti nuk është perfekt kur ka vetëm buzëqeshje dhe shtirje dhe falsitet. Raporti është i vërtetë dhe është i gjatë kur ka debat, ka konflikt, ka progres. Shumë mëson dyja palët. Kështu që mendoj se kjo është sekreti. Ti je i vërtetë në marrëdhënie, të pranosh kur gabon dhe t'japësh forca për më tej. E përmendën fillim edhe shoqëninë, Visi. Përmendë që ndoshta në shkollë të lartë nuk është që kemi dashur ndoshta shkollën për shkak se kemi ndjek shoqëninë. Po, e vërtet. A duke u rritë ndoshta ke kuptuar që shoqënia vetëm vjen duke u largu. Sa shok i ke? Apo s'ke? Shumë pak. Shoqëria largohet sepse edhe jeta nuk është më si më para. Për shembull, ti dikur e di shumë mirë, na ka ndodhur gjithëve,
shtëpia jonë ka qenë e hapur, vetëm i binin derza dhe mund vini njerëz çdo orë, arteze, halla, xhaja, kushëri, edhe pa lajmërulla. Mund të ishte edhe me brek në për shtëpi. Erdhi teze, shpejt. Shpejt vishin pantallon, erdhi halla. E kupton? Mund të ishte çfarë do rrethane, ka qenë koha e tillë, as lajmëronte njeriu se po vin në shtëpi, e kupton? Dhe të vinin në shtëpi, do hanim gjithë, çka kemi për të ngrënë do pinim. E njëjta gjë edhe me shoqërinë. Shoqëria ka qenë shumë e pastër, nuk bazohej mbi interesa, ka qenë genuine, e vërtet. Edhe sot kanë ardhur, është futur mes interesat, profesionet, kanë krijuar familje, gjërat janë ndarë, ndoshta edhe kontakti nuk e ke, dikush është larg, dikush është afër, nuk ke mundësi ti takosh. Janë shumë komponentë që pse s'kemi më shoqëri sot, po kryesorja është mungesja e interesave. Çka të mësoj paraja? Leku është një mësues i rrezikshëm, po edhe i mirë hera herës. Leku të mëson që të duhet, dhe sot ai është një pasaport ndërkombëtare, me ato ke akses kudo, por ai nuk është gjithçka. Dhe në 2-3 raste probleme është të vogla shëndetësore, është ndërgjegja që të godet me që kanë, thot, e shikon që leku se shazgje. Edhe plus që kam parë dhe shumë raste milioner, të them që jetojnë në Amerikë dhe në Australi, të cilët kanë përjetuar drama që edhe ta shkrinin në sekonda me çakmak pasurinë e tyre, nuk e zgjidhnin dot problemet që kishin. Kështu që jam i lumtur për kaq sa kam, dhe jam i lumtur që s'kam shumë, dhe falenderoj Zotin që kam shëndet plot unë dhe familja ime, edhe i shijoj gjërat duke i bërë avash avash. Si, po ta shikoj orën, e kam edhe një orë, kur e shikon, çka është koha për ty? Simbolika e kohës është shumë e bukur, edhe më pëlqen si pyetje. Koha është kujtim për mua. Sepse kthej kokën mrapa edhe them, wow, sa shpejt iku. Dhe pa pritur, çdo sekond që ka kaluar është bërë kujtim. Edhe ka ik. Edhe nuk e merr dot më mbrapsht. Thjesht ke një grimc, imazhin, mendjen tënde që e shikon dhe thu, wow, si ku koha. Shoh për shembull tim birë që lozë në shtëpi, edhe them, wow, kur u rrit, kur u bë kaq. Edhe shoh, ka kalu koha. Koha është e bukur kur je prezent, e mërzitshme dhe e trishtueshme kur ka kaluar, edhe e misterioze për çka do vi. Çka do të shohim tek te tash e tutje, mendoj përveç pres xhirimet për 2 filma të ri. Të dy janë, njëri është zhanrit horror, tjetri zhanrit dram. Jam shumë i lumtur që më në fund dëshirat e mia janë realizuar, sepse gjithmonë kam refuzuar propozimet për të luajtur komedi në kinematografi. Edhe nga muaji që vjen filloj xhirimet për njërin nga filmat, dhe në fund të atij muaji filloj për tjetrin. Edhe këto janë risitë e mia, her pas here bëj një këngë për qefin tim. Kam zgjedhur një këngë tani së fundmi Crazy bashkë me një artist tjetër Addictive. Kam bërë dhe i këngë me Meriton Ademin. Po, e kam me këdhona. Meritoni e përshëndes. Edhe kështu, muzikën bëj për pasion, filmin e bëj se është profesioni im dhe mezi po pres të jap dhe një anë time profesionale në këto 2 zhanre që pritet së shpejti dalin kinema. Vizim, edhe pyetja fundit fakt pjesa e roleve. Tu kanë bërë monoton rolet të cilat ti i bë çdo. Kjo është pyetje e bukur, por çfarë ndodh me rolet? Rolet janë krijesa personale, krijesa artistike. Dhe ti nëse ke një krijesë që e ke bërë ti vetë, për shembull një pikturë, sado që të kalojnë vite, sado ti e shikon me madh dhe me dashuri se e ke bërë vetë. Ndoshta mund thuash që mund ta bëja më bukur, mund ta bëja më mirë tani që ke këtë eksperiencë kështu. Po ndryshe nga piktura, ky profesion ta jep mundësinë të riparosh. Edhe
personazhet asnjëherë s'bën të mërzitshëm, sidomos kur dhe publiku I do. Se ndonjëherë ndodh që për shembull ti bën një personazh, përkushtohesh, por nuk ka atë lloj dashurie dhe afeksionin publik, edhe të mërzitet dhe ty, se ti do s'do je ndikuar nga ajo çat pëlqen publikut. Dhe pyetja, se të thash të fundit, po Ftoj edhe një. çka gjyshja për ty? Tu më ke prek se gjyshja, unë kam pasi lidhje shumë fort me nëndajen dhe babdajen. Babdaja dhe nëndaja kanë qenë gjyshi nga anë e mami. Kur isha I vogël shkoja shpesh tek ta. Babdaja më ka mësuar dhe më ka vënë të lexoj dhe Kuranin dhe Biblën. Unë jam besimtar krishter, por jam mësuar me kulturën për të respektuar fenë. Dhe madje mund të them që Kurani ka qenë një libër shumë më I saktë, po themi nga terminologjia dhe nga datimi I historive se sa Bibla. Sepse bënim shpeshherë debate, kush është më I saktë, këtë gjëra I ka më mirë Kurani, thoshte, këtë gjëra I ka më mirë Bibla, por ndoshta ky është një diskutim që s'duam ta cekim, sepse nuk duam prekim anën fetare, po kam pasi lidhje shumë, babdaja më ka çuar tek lidhja me librin. Gjithmonë kur shkoj lexoj një libër të ri, ndërsa nëndaja ka qenë ajo që jepte dashuri pa kushte. Nëndaja ime, të dy ata janë qiell për momentin, edhe e di që janë dëshmitar të arritjeve të mia, po edhe arritjet e mia janë edhe fal tyre. U jam shumë mirënjohës sepse kanë dhënë një dashuri që kur ndoshta as prindit e mi s'm kanë dhënë aq bukur dhe veçantë sa dashuria nëndajës dhe babdajës. Shkoni e viziton vendin ku kanë jetuar? Patjetër. Ata kanë jetuar në Shkodër, se mamën e kam nga Shkodër në Rëngjin, nga Gruda, një fshat I Shkodrës, edhe atje kanë jetuar, po bëjt sa kohë që s'kam shku me thënë drejtën, se tash janë transferuar vizitat, shkojmë te banesa e fundit, ku ata janë dhe çojmë do I lule, dhe I përshëndesim, por gjithmonë gjyshja është e veçantë për mua. Lidhja jote me Zotin, ke lidhje raport të mirë? Po. Raporti me Zotin nuk lidhet ndërmjet fesë, lidhet raport personal. Unë kam një raport shumë mirë me Zotin, besoj në të dhe I lutem shpesh. Dhe jam falendërues për çdo gjë të mirë që ka bërë për mua në jetë. Pse të gjithëve në fakt, çka mësove, ja u bëj këtë pyetje, çka mësove nga ky bashkëbisedim? Mësova që kam harruar her pas here se kush jam. Edhe kur ndodh ndonjëherë bisedë të tillë kaq e bukur, më vijnë kujtime, edhe më kujtohet rrugtimi im. Edhe jam I lumtur për njeriu që jam bërë, edhe për kontributin që kam dhënë tek vetja ime, te shoqëria dhe indirekt shoqëria dhe familja tek unë. Faleminderit shumë edhe trujt Zoti, faleminderit për kohën. Zoti aty vëlla, faleminderit që erdhe, pa dëshirën dhe erdhe këtu dhe jam I lumtur që o kënaqësi në fakt, unë të kom pa si fëmijë, kështu që nuk jam as I vjetër të kom pa kënaqësi me të pas për ballë. Shumë kënaqësi për mua. Faleminderit shumë edhe. Pra shikues të dashur, nga ky bashkëbisedim mësuam që ti ndjeku mendrat, mos ti lejmë në sirtar, për shkak se në sirtar ku mbesin atëherë nuk ka kush I hap ato përveç teje. Edhe mos harroni të esni me Zotin, sepse me të mund të arrish, duhet të kesh patjetër besimin, patjetër lutjen, dhe këto të gjitha I bën puna pastaj. Kështu që patëm një bisedë shumë të mirë me Visionin, kështu që Faleminderit juve, ju rujt Zoti çdo hap tjetër, falenderoj dy bashkëpunëtorët e mi, Set Music dhe Revens Films, padyshim këtë vend të bukur, te kazerma Cerenit, edhe Cerenin e përshëndes shumë bashkë me familjen e tij që na ka prit. E ruajt Zoti edhe atë bashkë me familje.